Kryebashkiaku I Lezhës, Pieri Ndreu, ka bërë me dije se 9 projekte pritet të realizohen në këtë bashki. Ai ka kërkuar mirëkuptimin e qytetarëve për kaosin që mund të krijohet pasi do të shembën të gjitha pallatet e pabanueshme. Brenda javës që vjen në Lezhë do të nisë shembja e të gjitha pallateve dhe objekteve të tjera të shpallura të pabanueshme si shkak I dëmtimit, dobësuara nga tërmeti I vitit të kaluar për t'i hapur rrugën e ndërtimit. Ori kalon në një proces të gjatë pune me pothuajse 7 projekte, të cilat do të implementohen më një herë dhe që kanë të bëjnë me shembjen e pallateve të dëmtuara nga tërmeti, me shembjen e shkollës Zjarr, me shembjen e konviktit të shkollës, proces I cili do filloj mendojnë të hënën. Pastaj janë disa projekte të tjera të cilët vinë me rindërtimin e pallateve të dëmtuara nga tërmeti në vendet ku ato janë, rikualifikimin urban. Gjithashtu do të nisë zbatimi edhe një sër projektesh të tjera të rëndësishme që do të transformojnë tërësisht qytetin dhe zonat përreth. Ky fakt është bërë ditur nga vetë kryebashkiaku Pieri Ndreu, I cili ka kërkuar mirëkuptimin e qytetarëve për kaosin që mund të krijohet. Janë 9 projekte që pritet të realizohen në bashki Lezhë me financimin e qeverisë shqiptare dhe partnerëve të huaj, të cilët kapin vlerën e 45 milion dollarëve.